Merr frymë, pi çik kështu, fli gjumë, nesër gjërat do jenë shumë më mirë. Kjo do me thënë që ka një progres. Patjetër që unë nuk mund të bëhem ai që je ti, se jam njeri më vete. Po çështja është te përmirësimi. Dhe unë e ndjej që po, kam një përmirësim me veten time. A i përjetoj unë situatat, i përjetoj se jam Egli, kështu kam qenë 28 vite. Do vazhdoj t'i përjetoj. Thjesht nuk e lejoj më veten, shpresoj shumë, të vazhdoj kështu, që të shkoj në pikën që them u dorëzova dhe jo. Kaq, po që rëndësi disa gjëra kanë akoma. Edhe që në të ndikojnë emocionalisht, po, ndikojnë. Kur, edhe njëherë po të pys. Edhe njëherë po të pys. A jam unë problemi që ti je pishmami që janë në shpi? A jam unë në problemi ma i madhi? A jam përqindja ma e madhe? Lej tjerat, përqindja ma e madhe. Veç që to kallëzoma të cilë përqindjen e madhe për mua. Jo, shiko, nuk të thoja ti si individ, po gjithë situata që ka qenë me ne të dy në këtë shtëpi. O, a ka të bëj me mu? Po, ka të bëj patjetër. Po, është po. përqindja ma e madhe me mu? Patjetër ka të bëj me ty. Shikash motër. Patjetër ka të bëj me. Shikash motër, mos ma pështjell. Po jo. Anej e kënej. Po pra, po jo drejt për drejt, ashtu si do ti që të ta jap unë përgjigjen. Jo, jo, veç, pe dita shumë këtë po të kuptim, përqindja po të them. Fakti që kthehem, në fakt, s'ka të bëjë drejt për drejt me mua më, me gjithë gjënë që është këtu dhe luftën e tmerrshme, luftën e tmerrshme për atë katërshen që u tha para dy ditësh, a kur u tha.